Mirëmëngjesi. Sot do filloj një mëngjes timi në këtë ditë karantinimi. Unë gjithmonë ditën e filloj me një gotë ujë, provoj ta mbaroj të gjithën kur zjohem jo e etur. Është omleta. Për ta përgatitur përdor 3 vezë, një të plotë dhe 2 vetëm të bardhën dhe prosciutto. Thank you.
pasi mbaroj mëngjesin, pjesën tjetër të ditës e kaloj kështu. Ciao! Mos harroni të bëni subscribe dhe koment nëse ju pëlqeu video.